Mirë mbroma, mirë mbroma të gjithëve, dashur mirë që ja ku shihemi me personalen në tingujt e kësaj këngë që nuk ka, besoj, shqiptar i çdo lloj brezi tashmë që nuk e njeh, dhurat për ditëlindje, ose sikurse njihet globi rrotullohet. Unë sonte kam të ftuar pikërisht atë të cilin e ka kënduar në festivalin e 8 të këngës, kompozitorin dhe dirigjentin David Tukiçi. Mirë mbroma, profesor, mirë se erdhën personale. Mirëseu gjeta. Në tingujt e kësaj këngë, që në fakt ju jeni vlerësuar edhe me çmimin e parë. Po. U futët edhe në historinë e muzikës shqiptare. Por në fakt versioni original i kësaj këngë është pothuajse e pamundur për t'u gjetur. Ju e keni kërkuar? Unë e kam kërkuar, megjithatë kam shpresë se duhet të jetë diku. Në ato vite ka filluar dhe televizioni të transmetojë dhe ndoshta është diku në kinostudio apo në ato bobinat e televizionit duhet të jetë, po duhet kërkuar. Si unë kam shpresë se një ditë do ta gjej. Edhe unë shpresoj që po pasi do ishte një diçka shumë e veçantë që unë ta kisha një filmim të ati... Jo vetëm ju personalisht, por edhe se jo të transmitoj, ishte edhe në për emisione, si që jemi stonë të këtu së bashku. Mirë, pikë së pare e nisim pas në kohë, si e kujtoni këtë periud kërë keni kënduar këtë këngë? Po, është një nga periudat më të bukër të jetës time, sepse unë nuk e prisja që të delja në një festival, sidomos në festivalin e këngës për të rritur në radio-televizion, dhe kjo me erdi si një, do më thënë, si një dhurat. Unë studioja për pianoforte në këtë kohë në liceun artistik, dhe një miku i familjes, Syri Roy quhet, ishte në atë grupin e punës radio-televizionit, dhe Nikola Zoraci, kompozitori i njohur, dhe poeti Fatos Arapi kishin për këtë këngë. Vaçe Zela në të kohë e kuptoj me njëherë që kjo ishte kënga më e bukur e festivalit. Po, ajo, se në fakt e ka kërkuar Vaçe Zela. Po, e ka kërkuar për ta kënduar, sepse ajo i zilte këngët, e gjente atë që do fitonte dhe asaj ja vori syrin, por... Po që ndodhi? Ndeshi në kundërshtin e Nikola Zoracit, i cili tha kjo duhet kënduar nga një fëmijë i vogël, për ende duhet gjetu një fëmijë që tjetë që ta këndojë. Kështu që Syri Roy që më njihte si këngtarë, sepse unë kisha kënduar dhe në festivalit e fëmijëve, kisha kënduar dhe në estradën e ushtarit, ku e ishte dirigent, thot njof një fëmijë, thot që është David Tukiçi, që shkojmë ta thrasim, se s'kishte kohë, edhe pak ditë fillon të festivalit. Kështu që erdi Syri Roy në shpinë time, bisedoj me babajnë, babaj tha, pse jo, merëni, përvojni dhe nëse ju duket se vërtet e këndon, le ta këndoj. Dhe unë shkova në... Ju keni qënë në qëfar moshe? Kam qënë 14 vjeqë. 14 vjeqë. Shkova në radio-televizionin shqiptarë, mbajmen si të shi, më shëqëroj Ferdinand Deda në piano me këngën O Sole Mio, me të famshmen, unë e dija sepse kisha mësuar nga babaj këtë këngë, dhe me njëherë me pranuan që unë t'isha interpretu si i parë. Pas me e, do të gjenin dhe një interpret tjetër që ishte Rosetta Doraci, një vajzë nga Tirana, e cila e këndoj dhe ajo këngën në një version tjetër. Unë e këndova me versionin e Robert Rados, që orkestroj për një formacion të vogël, kursa ajo e këndoj me versionin me orkestrë të madhe simfonike. Me gjitha të, u dukë si kur pati më shumë sukses kjoj versioni i Robert Radores, i cili edhe sa po e ndigjuam të ashti. Mbaj mend natën e festivalit, kur në teatrin e operas u zhvillua nata e festivalit, unë dola këndova, kisha emocione të forta, më dridhe gjuri, të them të drejten, por me gjitha të e përbalova emocionin dhe është edhe fotografia pikrisht nga i moment aty. Dhe përbalova dhe pata mjaftë sukses. Nuk ma merë të mendja që i kanga do fiton të... Si unë djetë kur morët qmimin? Unë djeva, do me thënë, kur morët qmimin më duke pa besushme, por surpriza ishe se të nesërmen, kur dola në rrugë për të shkuar në shkollë, të gjithë ma këndonin kanga në globi, rrotullohet, unë nuk e shqiptoja rënë, edhe nuk e shqiptoja koma, por nuk e kisha kaq të egzageruar sa që ma bënë. Ma bënin votu lohet. Edhe i thash babajt, babajt, thash babajt dashur, pëse më bënë e që i taknojt, është im talin njëzit. Jo, thak, jo, thash është një gjaj bukur që do të ngellet. Êshtë e i lezeti jot që ti e ke këtë shkroni kësho si frances. Po, në veçanti. Në veçanti. Por në fakt nuk ka qënë kjo hera parë kur ju keni dalë profesor në skenë, pasi ka qënë një mos shumë të vogël në operën Madame Butterfly. Sa vjetë që keni qënë dhe si u gjëndët aty? Kjo është fati im, do të them, kam lindur me fatë, sepse kam lindur në një familje muzikanti, baba im kishe studuar në San Petersburg edhe në Moskë, në Rusi, pra kishe studuar për kanto,
dhe ishte tenor në teatrin e operës dhe baletit, gjithashtu këndonte edhe në ansamblin popullor, sepse ai këndonte shumë bukur këngët popullore. Kështu që duke lindur në këtë familje pra me babain muzikant, ai kuptoi se unë edhe vllai im më i vogël, që është 8 vjet më i vogël, son Genci, pianist i njohur, kishim një talent për muzikë dhe më njëherë mendoi që neve na drejtonte në këtë drejtim. Kurse motra u bë mjeke, sepse edhe në familjen tonë kishim edhe një degëzim mjekësh, gjyshi jonë ka qenë mjek, kështu që ajo nuk kishte këtë që kishim ne për muzikë. Pra, kishte ngjarë nga ana tjetër. Kishte ngjarë nga ana mamas. Atëherë, në moshën 4 vjeç e gjysmë, isha ende shumë i vogël, në teatrin e operës dhe baletit do vej opera Madame Butterfly e Puccinit, dhe aty duhej një fëmijë i vogël që të luante rolin e pinkartonit të vogël. Babai luante pinkartonin e madh, pra dhe aty ishte babai im. Kurse unë fillova të luaj rolin e fëmijës së vogël tek opera Madame Butterfly. Pra, në fillim më zinte gjumi në skenë, para se sepse fillonte shfaqja në orën 9 dhe unë isha i lodhur në fakt. Isha lodhja. Kemi qenë 4 vjeç. 4 vjeç e gjysmë. Kështu që më vunë një gru që të më zgjonte, por në provat që u bën, edhe atë e zuri gjumi. Atëherë ishte detyrueshme për mua që unë të fleja mas dite kur kija shfaqje dhe kështu që nuk më zinte gjumi dhe ajo gruaja flente edhe ajo, kështu që të dy ishim zgjuar. Po çfarë bënte ajo për të të mbajtur zgjuar? Ajo më mbante, më tregonte ne diçka, ne histori, ne prall vogël edhe kështu rrinim të dy bashk. Por në atë kohë opera ndiqej edhe nga qeveria dhe vinte Mehmet Sheho me gjithë të shoqen, me fiqereten dhe me djalin, bashkimin, vinin për ta parë operën. Kështu që keni patur fat edhe në këtë rast. Po, edhe në këtë rast, ato kërkuan familjarisht që ky djal i vogël që luan opera të shkonte në shtëpinë e tyre ditën e diel, ditëve diela, të loste me bashkimin, se ishim afërsisht në një moshë. Dhe kështu që e djela e parë që do të shkoja, u vesha me kostum, me papion, se do vinte Mercedesi, ishin të pakët Mercedesi në Tiranë, ishin 3-4 Mercedesa, do vinte Mercedesi për atë lagjat, më merte, dhe baba i parë se të nisesha me thotë, një gjohë, David, ti thot je djali zgjuar, me gjitha të, ti po shkon të kryeministri, që është zoti Shqipërisë, duhet kesh kujdes, nëse të bëjnë një pytje për politikë, ti do t'i përgjigje sigurisht. Dhe duhet di që nëse të pyt, me këtë Gjermani jemi, sepse në atë kohë Gjermania ishte ndarë në lindore perëndimore, të lutem, maje men, ti thush lindore, dakord? A majte e fiksove? Po, e fiksova. Dakord, ti thash, e fiksova. Erdi Mercedesi, gjithë fmit u mlodhën, lagja u mlodhën, sepse ku po shkon Davidi, me gjithë atë unë hypa në Mercedes, shkova atje, dhe momentin që do hanim drek, me të vërtet, me Meqeu, si kur ta dinte, më bën një pytje, në thot, a ju flet baba, i thot, për politikën do një herë në shpi, po, i thash, na flet, bile, bile, i thash, sa po më porositi, që po të pytën, se në me këtë Gjermani e thuj që jemi me përëndimorin. Naiviteti i fëmijës, unë i thash përëndimorin, qëfar the, i thash përëndimorin, më porositi disa herë thuj, ashtu tha, a, sa mirë pas kam su babaj. Dhe kaq, u mbyll biseda, ai më kaloi me humor tek punë. Kur u ktheva në shtëpi, hëm tha babai, si shkoi takimi? Tha shumë mirë. Unë i thash që jemi me perëndimorin ashtu si porositë e ti. Jam më David, po të kam thonë me lindorin, më ndjaj. Deri në fund e paske lecuar. Po, s'na bën e po dinda na i paske prish. Atë po na çojnë në internim, e kështu asgjë nuk ndodhi, kuptohet. Unë vazhdova të shkoj të dielave, të lozh me bashkimin. A shkuat edhe herë të tjera? Po, vazhdova, po sigurisht. Kështu që e kam këtë kujtim të bukur nga. Mirë, ndërkohë do të mbetemi edhe në kohën kur ju keni qenë në estradën e ushtrisë. Po. Si e kujtoni atë periudhë, aktorët e tjerë me të cilët udhtonit? Po, unë pra i vogël kam kënduar që në i vogël në festivalet e këngës, që 7 vjeç në festivalin e këngës për fëmijë në Tiranë, apo në festivalin kombëtar në Shkodër, por Syri Roj, drejtori artistik i dhe dirigent i estradës ushtarit, mendoj që të më bënte një kontratë dhe të më merte të këndoja atje si fëmi i vogël. Dhe unë shkoja, isha pjesë e estradës, me fjalë, atëherë nuk i maj mend, kanë qenë gjithë ato këngëtarë, Violeta Zef. Ishin gjithë më të mdhej se ju. Po, sigurisht, unë isha fëmija më i vogël dhe kam bërë një turne me to në gjithë Shqipërinë dhe kam punuar, se me paguanin, me aksha dhe një honorar, që kam punuar rreth 2 vjetë me estradën. Si e kujtoni atë periudhë?
periud shumë e bukur, ne shkonim në gjithë repartet ushtarake, unë i veshur si ushtar i vogël me kapele. Kështu që ishte besoj më i përkëdhelur, në qendër të vëmendjes sigurisht. Kam pasur koleg Tonin Tërshanën, Tonin Tërshana ishte në estradën e ushtarit dhe Zef Dedën, komikun, ka bërë ushtrin në atë kohë aty dhe ai ishte aty. Kështu që kam kujtime jashtëzakonisht të bukura. Sigurisht, me emrat më të mirë të fushave të ndryshme të artit shqiptar. Sigurisht. Por un kam studiuar që në moshën 8 vjeçare kam 8 vjeç kam filluar studioj pianoforte në liceun artistik. Un studioja për piano rregullisht, pra isha në shkollë dhe kur erdhi mosha 14 vjeçare, krahas festivalit ku fitova me këngë Globi rrotullohet, erdhi në klasën tonë në lice, erdhi Hysen Hakani, është regjizor i cili ka vdekur para disa kohësh, e kujtoj me shumë nostalgji Hysen Hakanin, erdhi për të zgjedhur një fëmijë për filmin Një Siti Gueril. Dhe nëpërmjet gjithë aty në fëmijëve më pa mua dhe më tha ti, si e ke emrin? I thash David Tukiqi. Çfarë ke i bërim Tukiqin baba? A, po tha unë e kam mik. Megjithatë ti do jesh ai që do vish tek filmi dhe unë kam luajtur rolin e Ilirit tek filmi Një Siti Gueril. Pra e kam këtë kujtim. Me se do në mburre sot pionjeri Ilir Stafa? Sotë? Me të rasën e zinë, shkova me shkërët të mëdha. V, F, L, P. Bravo! Po tjetër? Tjetër e? A ma te bëra me shukun tim kujtimin? Ska që, ma thuj dhe këte. Kujtimin? Hoqi portretin e duqës nga muri i klasës. Unë zuna një qenë dhe ja lidha portretin dhe bishti. Qeni i frikësuar nga shgjuma që i bënd të korniza dhe në të rrugic mrugic. Ndërsa, kuka e duqës përplasin në përkaldrëme. Rapa da pa, rapa da pa, da pa, da pa. Tlumë, tlumë, tani me të vërtetë e meriton që të mësoj dhe një këngë të bukur. Po unë tani do të shkoj tek Nandaja. Dhe ka ardhur momenti tani profesor që të ndjekim një tjetër video, një tjetër këngë të paharrueshme që këndohet sot kësaj dite. Unë e kam non-stop në makinë dhe kur udhtoj e dëgjoj se më pëlqen shumë. Sa nga po të dua. Viti 1990 me Nertila Kokën, një kompozim ky i juaj. Kompozimi me tekste Alqin Boshakut. Nga ju dhe nga Nertila. Dhe për këtë këngë kam një histori të vogël, por nuk e di kur do të ta tregoj. Nofta masi dëgjojmë çik këngën. Ta dëgjojmë disa sekonda këngën. Kam qenë shumë i holl aty. Ende jeni në formë, top formë. Jemi gati për historim të anë. Qëtë aktori Gjepa, Ndriçim Gjepa. Ndriçim Gjepa, në fakt ka qënë kjo këngë shkruar për Ndriçim Gjepa, apo jo? Unë e kam shkruar për Ndriçim Gjepa, mendoja që ta këndonte së bashku me Nertilën, si dy aktorë që ishin. Edhe Nertila ka marrë për aktore. Po, a i mësoj këngën, i shkon të shumë, e këndon të shumë bukur. Në momentin që do të bëhe prova generale, më thotë, unë nuk e këndoj dot, më thotë, më po pse, nuk kam shumë emocione për të dalë si këngëtar. Kështu që në këtë moment u gjenda shumë vështirë, nuk ishte kohë që ta mëson të dikush tjetër. Ishit në limite. Kështu që unë, i vetëmi që mund të këndonte edhe që e din të këngën isha unë, kështu që në këtë rast, që një koincidencë, pra unë e shkrujta për Ndriçim Gjepën dhe përfundoj që ta këndoja unë. Pra ishte rastësisht për shkak të emocioneve të qimit. Dhe fitoj qmimin e dytë kjo këngë në festival dhe mirë që e kam kënduar sepse ka ngelur si këngë, unë e ndigjoj. Ka ngelur sigurisht, por duat ju pyes pse Sagapo, për kohën, a nuk ishte pak problem Sagapo, një fjallë greke? Ishte në vitit... Ishte 1990-a, ishte momenti liberalizimit paksa, kështu që u pranua dhe fitoj qmimin e dytë. Me sa di unë kjo mund tjetë kënga e parë në cilën është përdorur një fjallë huaj, apo jo? Po, ndoshta mund tjetë, nuk e di... Mirë, pas hapjes e ambasadave, ju u larguat në Itali, profesor? Jo, s'kam pas lidhje me ambasadat, ka qenë një grup artistik, në vitin 1992, shkon të një grup në Itali, në Kalabri, për dhënë koncerte, në këtë grup u futa dhe unë, si këngëtar dhe si kompozitor, kështu që shkova në Itali dhe ngella atje,
ikët me mendimin që do të mbaronit performancat me grupin artistik dhe do të ktheheshit apo ikët me mendimin që të shkoje edhe të qëndroje atje, meqense edhe vllai dhe motra më kishin ikur, njëri në Amerikë, tjetri në Francë, unë kisha ngeli vetëm këtu me printin e mi. Kështu që mendova të shkoj të bëj një eksperiencë në Itali, meqense është vendi i muzikës, vendi i artit, i kulturës. Dhe po pse ndërkohë mendonit që nuk ka të ardhme në Shqipëri për profesionet që ju kishit apo thjesht për një eksperiencë? Unë isha shumë mirë me punë, isha në radio televizion, por ishte thjesht një kuriozitet edhe për Italinë, për vendin, për gjuhën italiane, doja që ta mësoja mirë. Dhe ngela atje 18 vjet, deri në 2010 kam ndetur në Itali, ku edhe punova si muzikant dhe presidenti italis Ciampi më dha atë qytetarinë e Nderit, kam marrë një pasaport në qytetin e Catanzaros, Si u ndjet? Si ishte ai momenti ku u vlerësuat si qytetar Nderit? Sigurisht që me shumë emocione, këndova hymnin italian në piano, e këndova vetë. Dhe kështu që janë ca momente që nuk harrohen në jetë, janë vërtet momente shumë të bukura. Ndërkohë që në Itali, me sa di unë, keni bërë edhe një himn për policat. Kam shkruar një himn për policinë e shtetit, meqense ato më kërkuan, ishte një zonjë police atje që më njifte mirë si muzikant, dhe mendoj që unë isha personi që mund të shkruaj një këngë për policinë e shtetit, dhe unë e shkruajta këtë, e shkruajta për bariton, e këndova vetë, me një korë, edhe me piano, dhe por kam marrë vesh që ato çdo vit tash e këndojnë këto. Dhe pasi unë jam larguar, ato çdo vit sa herë që kam festën e policisë e këndojnë të këngë që unë e kam shkruar unë. Pra, ka ngelur, kjo është një kujtim shumë i bukur nga ana ime. Mirë, profesor, tashmë do doja edhe t'ju pyesja pak për muzikën shqiptare në përgjithësi, gjendjen e muzikës shqiptare, edhe atë të festivaleve, edhe atë të tregut, duke marrë parasysh faktin që edhe këngët tuaja, pas 50 vitesh, dëgjohen edhe do dëgjohen edhe pas 100 vitesh, ndërkohë që këto këngët e reja duket sikur mezi priten që të harohen. Pa, unë do ta lidhin çik ndofta edhe me atë çka ka qenë atë kohë, sepse unë kam punuar pasi përfundova shkollën e mesme, më çuan në Laç, në Kruj, si muzikant për të bërë një vit stazh. Dhe pasi bëra një vit stazh në qytetin e Laçit, erdha në universitet, studiova në universitet, ka qenë Institut i Lartë i Arteve në atë kohë, për kompozicion, dhe pasi mbarova kompozicion, më çuan përsëri në qytetin e Krujës, sepse ato ma kishin dhënë të drejtën e studimit. Kështu që punova përsëri 4 vjet si muzikant në Shtëpinë e Kulturës në Kruj. Dhe pasi shkrojta disa këngë dhe disa vepra simfonike, më morën në radio televizion në redaksin e krimtarisë muzikore, pranë Ferdinand Dedës, dirigent i shkëlqyer, Eno Koqos, pranë Spartak Tilit, Gazmen Mullaj, ishte redaksia, pra Gjuliane Jorganxhi, dhe aty kam punuar shumë vjetë dhe ne përgatisim festivalet dhe unë personalisht përgatisja anketën e radios në që pareqiste 4 këngë në çdo muaj, 4 këngë të reja. Por, ajo që më ka bërë përshtypje është se çfarë bëhej me këngët për festival. Për festival ishte aktiviteti më i rëndësishëm i vitit, dhe çdo muaj unë këngët që më vinin, zgjidhja në një këngë që ishte më të vërtet e bukur dhe e ruanin për festival. Pra punoj gjithë vitin për festivalin, dhe kur vinte koha e festivalit, përveç teksteve që shiheshin shumë hollësishëm nga ana Gjulianës, nga ana ideologjike, shihej edhe muzika. Pra muzika nuk kalonte kollaj për të futur në festival. Muzika kishte disa kritere, duhet të ishte në radhë parë shqiptare, kënga duhet të ishte me motiv shqiptar, mos të përngjasonte me asnjë këngë tjetër, të ishte originale dhe të ishte këngë e bukur që të ngelte. Por këto bëheshin me komisione, shiheshin këngët në piano të gjitha, lueshin nga Ferdinand Deda ose nga unë në piano. Dhe pastaj zgjidheshin nga 100 këngë që mund vinin, ne zgjidheshin 24 këngë. Pra bëj një seleksionim shumë, shosha ishte shumë e hollë, do të them. Kurse, kam idenë që sot për festivalin nuk është ky kujdes që ishte në atë periudhë. Pra ndaj edhe këngët asaj periudhe kanë ngelur, sepse ato këngë që zgjidheshin ishin me dhërte të bukura. Kriteret edhe elaborimi kanë qënë shumë. Dhe mendoj që kjo ka qenë ajo arsye kryesore që këngët asaj periudhe kanë ngelur edhe sot, këndohen edhe do të këndohen, sepse ato kanë
kanë pasur si kërësore bazën profesionale, pra janë parë nga ana profesionale shumë me holësi. Kurse sot i fusin, i ndigjon një komision, sigurisht i ndigjon një komision, por nuk ka këtë kërkesë si ka pas ajo kohë përsa i përket edhe muzikës. Po muzika tregut? Për muzika... Duke lënë me një anë ato të festivaleve, duket sikur edhe ajo bëhet sa për ju, për të kaluar radhën sensin për të fituar, për të jetuar po, me koncerte. Sigurisht, po unë mendoj që ajo është lënë kohës, si koha ta seleksionojë. Njerëzit pra e seleksionojnë atë vetë, duke ndigjuar këngët, ato zgjedhin këngët që i pëlqejnë edhe kështu që kjo është lënë në mënyrë kështu, domethënë, të lirë. Nuk ka më një asnjë lloj kontrolli. Gjithsesi ju i keni lënë disa perla që do të dëgjohen, shpresoj që të kemi bërë disa këngë se jam autori edhe i këngës Mirë se vjen ditë e re. Në jetën tonë s'është çudi që natës heshtjen t'ja gëmbejmë. E ka kënduar Fërdita Laçi në koncertet e pranverës, ka fituar çmimin e parë. Apo kënga Të jesh artist në jetë gjë e bukur, etj. Muzikë e vërtet? Nuk e di, po unë impenjohesha për festival. Nuk ishte se unë e leja muajin e fundit, unë punoja gati gjithë vitin për të bërë një këngë, e gdhendja atë me kujdesin më të madh. Gjapse dhe kanë bizitruar kohë, sigurisht. Bjetuar kohës. Mirë, profesor, kemi ardhur në një moment ku do të ndjekim tre foto që ju keni sjell për publikun e personales dhe për t'i komentuar domethënien që kanë për ju dhe pse i keni përzgjedhur. Kjo është foto e parë. Po, këtu jam bashkë me motrën time që është mjeke në New York, mjeke shumë e talentuar, dhe me vllajin tim Genc Tukiçi, i cili është i njohur nga publiku shqiptar. Ai është pianist si profesion, është profesor në Ecole Normale du Paris, në Paris, por është njëkohësisht edhe kompozitor, ai ka shkruar edhe një këngë në festival, ka kënduar vetë një këngë Sa të dashuroj, është një këngë shumë e bukur. Por njëkohësisht vjet bëri edhe një këngë për dy vëllezërit që jemi Të Pandar dhe titulli i këngës është Të Pandar dhe ai e shkroi këtë këngë me tekst Agim Xhekës dhe mendoj që është një këngë shumë autobiografike, sepse ne ndonë se jemi larg njëri tjetër, ne jemi Të Pandar, shkojmë jashtëzakonisht mirë me njëri tjetrin, konsultohemi kur kemi një material muzikor, unë ja të regoj ati dhe a i më bëm vëretit, unë i besoj shumë vëretit e të tia. Sigurisht është fatë që jeni edhe një profesioni? Sigurisht, për këte arsye dhe baba im, thoshte që unë ju kam botë të dy muzikantë, sepse në muzikë ka shumë hipokrizi në artë, shumë të thonë që është e bukur, për në fakt nuk është e vërtetë ajo. Kurse unë me vllajin tim jemi shumë të sinqertë, i themi gjërat ashtu siç janë dhe kështu që ndihmojmë njëri tjetrin jashtëzakonisht. Kjo është foto e përpara. Shkojmë te foto e dytë. Kjo është foto e babait tim kur ka qenë në moshë, sigurisht ka qenë plak, këtu do të thoja vërtet plak. Pas disa viteve aty ka vdekur, pas saj foto, dhe është me dy fëmijët e motrës time, me Erlisin dhe me Adën. Me Nipin dhe Mesën. Dhe Nipin, po, sigurisht, është një foto shumë e bukur. Është në... Edhe baba juaj duket shumë i lumtur, si është puna, çdo gjysh apo gjyshe kur del me, kur ka afër nipra dhe mbesat, ka një lloj lumturie, të papërshkrueshme në fytyrë. Shumë e bukur dhe kjo foto. Shkojmë dhe me të tretën. Kjo është foto që unë kam marrë dhe për dirigjim në Paris, kam studiuar 3-4 vjetë dhe kam marrë një diplomë franceze. Dhe veprat e mija i kam dirigjuar vetë. Këtu është një koncert për piano që i kam shkruar për vllajin tim Genc Tukiçi dhe ku unë jam dirigjent. Pra me orkestrën e radio-televizionit shqiptarë. Është një kujtim shumë i bukur, është një koncert që kemi bërë në Teatrin e Operës dhe Baletit. Faleminderit shumë për këto tre foto. Jo, asnjë gjë. Që i ndave me ne dhe tashmë kemi ardhur në një tjetër moment. Jemi drejt fundit të bisedës, por do ta mbyllim me një lojë. Patjetër. Me një lojë që sigurisht do të qëndrojmë brenda profesionit tuaj profesor. Kemi disa emra, faleminderit Landi, këtu kemi disa emra. Po. Të personazheve shqiptare. Profesionin nuk e dim, do ta zbulojmë, as unë nuk e di se cilat janë dhe unë nga ju doja që të gjenit një instrument. Për shembull, nëse është Jonida, unë çfarë instrumenti mund të më shkonte mua? Fillojmë. Me emrin e parë. Do i shohim edhe me foto për t'i patur parasysh, siç e themi. Gëzim Mysketa. Gëzim Mysketa, është bariton. Po. Ky do të ishte një fagot shumë i mirë. Fagoti është. Njëtë është bariton, pra edhe i shkon fagoti. I shkon dhe me vokalin. I shkon me vokalin, është një artist shumë i mirë, shumë i njohur. Ka qënë edhe në personale i ftuar. Ka bën një karierë, tash në gjithë botën është shumë i njohur, sigurisht.
Ja, i pari na qëlloj nga fusha e muzikës. Shohem të dytin. Sërish nga muzika, më duke se i paskemi nga muzika, Eranda Libohova. Ah, Eranda Libohova. E kemi foton? Jo, nuk e kemi. Kjo është një flaut. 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 Fine. Fine, fine, fine. Shumë bukur. Ja, të shohim personajin. Pas kemi gjithë nga muzika. Më duke se pa. Ja, Viktor Zhusti. Ah, Viktor Zhusti. Pa qka se Viktor Zhusti këndon shumë mirë, është aktor. Po, unë do të veja me një trombon. Trombon, është instrument edhe që luan edhe moderne. Sepse kjo është i shkathët e kam parë që edhe në valzon shumë bukur. Shumë bukur, këndon dhe valzon shumë bukur. Këndon dhe valzon shumë bukur, kështu që një trombon do t'i shkonte shumë. Bie dakord me mendimin tuaj. Si kur ta dija, Jonida Vokshi që jam unë. O, Jonida. Një para priva, po qka se nuk e dija. Qfar mund të luaja unë për shumë? Unë jam aty. Jonida ti një violin do ishe shumë bukur, një violin e parë. Asa e dua violinë. A e do në violinën, e të shkonë shumë, violina, për ty është një violin. Falemderit shumë. Shkojmë me Petrit Beci. Po, Petrit Beci, ishtë drejtorin tim, me shumë respekt. Po, një violinqel, do t'i dhe një violinqel, pa tjetër një violinqel. Punon këtu të kju, Petrit Beci? Jo, Petriti momentalisht nuk është. Ashtu, aha. Nuk punon të këne, pa qka se ne e duam shumë. Po, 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 dhe unë e dua shumë. Ka qenë, aji që më ka thirur për të bërë punën e drejtorit artistik në orkestrën në Radio Televizionin Shqiptar. Kur t'aftoj Petritin personale, do t'i them të më vi me një violinqel, për t'a parë sa i ri. Fatos Lubonja. Fatos Lubonja, Fatos Lubonja, po. Ja, shojmë dhe në foto. Po, mirë, një kontrabas, do t'i shkonte një kontrabas. Eshte i instrumenti më i madhë i hakjere. Po, se në fakt, Fatos edhe vetë është pak si kontroversi natyrë. E, kontroversi natyrë, kështu që i shkonte kontrabasi. Dhe do të thuja që kontrabasi lune edhe gjana moderne, lune edhe gjana klasike, kështu që kjo është një personaj vërtet i të dyja sferave. Unë e kam shumë simpati dhe shumë respekt për te. Dhe emri i fundit, nuk i kishim gjithë nga muzika. Po. Majlinda Bregu, nuk mund mungon të dhe fusha politikës. Fusha politikës. Po viola, viola është një instrument në orkestrë simfonike, që është më i madhë se sa violina, edhe është midis violinqelit edhe violinës. është një instrument shumë i bukur, pra viola dhe zrishkon të Majlinda Bregu. Shumë i rekryuam atë. E kryuam formacionin orkestrë. Violina, viola dhe violinqeli Petrit Beci në rekryuam. Edhe kontrabasi i kemi bu. Edhe kontrabas, kryuam një orkestrë. Një orkestrë simfonike. Juve ju kemi. Po, kështu që mund të bëjmë kompozentit. Pa tjetër. Profesor, të falenderoj vërtet shumë. Po marrë shumë shpejt biseda, ishte u duksikur, kaloj koha shumë shpejt. Kaloj koha shumë shpejt, për këshu ndodhë kur biseda shumë e këndshme dhe kjo është fali jush. Falimderit, të solot një energji shumë pozitive. Që e drejtoni shumë bukur emision dhe pytjet janë shumë interesante. Shumë falimderit, edhe që kryu atë atmosferë dhe përzëgjë solet dhe ndatë me personalin, thonte. Dhe këtu do të ndajemi me miqtë personale, do të ndajemi me profesorin miq, por jo ende me emisionin pasi kemi edhe pjesën e dytë.